هذا اليوم هيك دوال ماركو مورو لو زعما Double kill. Yes, come to my brother, dude. Oh! Let's go, triple kill. My pack met Peter, come here, my brother. Double kill. Puta, I'm crazy. Oh, holy thing, dog. First blood. Double kill. Ho vinto. Puoi dire più vite. Hai no vince. Lena vince, se ha vinto se ha vinto. Lena con bei clip, campata di fuoco. Ya, ma c'ha clip per kill. Hey, salma. Hey. Bravo. Blood. Ah, ma me Skyler mor dak me rob shpije, me Skyler a prap tolla. Double kill.
se të të tjurë dhe me të tjurë së zbëm. Double kill! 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 Ja, ja, të kullet, për hanë, se erë, kap kolle, bungella, të ja, ja, ja. Të bosh si të tjere? Pa ti budal? First blood. E, budala. Oh! I get cheated. Team is great. Double kill! No, but no. Triple kill. Double kill. Double kill. I'm ready to talk. I'm ready to talk. I'm ready to talk. I'm ready to talk. I'm ready to I ka orë 3 kilo rrë kërët. Ha. Ka e një borit? Në të një për katorit. First blood. Hajde të për bal, hajde, orti, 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 orti. O, ta kom kapi e të shota të gjakuar qëta. A e ullë e në fiksoj, ku thash? A e ullë. Alla se pa të urë dhe guarë. Ku janë lërë për? Ka guaj ke një anë të qitë në mozë. Hape të në hape. Po të të kam në qitë për. Oj, rëpë më këmë. Në të urë dhe të në përë. Double kill! Can I kill someone, please? Okay, but I'm going to kill someone. Three new hairs. Gero, must both higher or Gero? Yeah, bro. No problem. I'm going to kill someone. I'm going to kill someone. I'm going to kill I këtë u atarova të shumë, bërë në rëpje, të prejtë. Habe zemë, habe. Habe se kom i mytë kështë, veç habe. Kush është e kjo më pja krepë, se vetëm mund vijë kjo. Lori, o Loro. O ftyrë poshtër, o negativ. O toksik. Kap. Ja
Ah, bro, so kick off score. Double kill. Nessa ka drejt ku ti doj zemra. E ko ta bron po në një ditë të vonë don. First blood. Double kill. Shumë low e kjo zemra. Po ertë të mbo one shot or burr mra pa mamajtë. Double kill. Ka gjon se kje zemrë në talë të kështu ti. O talë kësha zemrë se të bëjmë pa ty. Lëp kje se nga ta i orë që e bo një bajas më mërë. A u e për tërkin e mërë e. Eko e dhe fërë. Të rejnë të shim po. Ja që e bo një bajas. Do dhe nërë. First blood. O lor, më vdekshin rëp t'i s'futësh më mrumet mija. Kom bo be. Ta veç mujt unë prit. Negativ. Ta bu kalamo, bu... Në bezdi s'kot lue. Ja, po më mërzit i vërë. Double kill. Double kill. Bale i. Bale i. Duken t'ja kërista gjithmonë në kry. Shhh.